është gjendja aktualisht në Rahovec, apo kanë filluar njoftimet e para për vërshime? Jo, nuk kemi vërshime, ne kemi përqelë në vazhdimësi sistematikisht gjendjen dhe ka pas në ngarkesë, mirë po patë përqesë këse erone ka përmalu shumë më mirë dhe nuk kemi të më të mëdha në ambisri pas të më kujësurë. Pse pa thonë nuk kemi dëmë të mëdha, për shkak se mund këtë atë këtu ndë një dëmë, mirë po gjendja është e qetë dhe ujrat pavarësisht që janë rritur vëndi i prurjeve të shiut, me gjithatë gjendja është stabilë, gjendja është e qetë. Mirë, kryetar, zakonshëm shqetësimi jonë është tek disa pika neurologjike, ju keni shpërndar ekipet atje, e keni përcjellur, së mos me vërshimet që mund të ndodhin tek kulturat e shumëta bujqësore. Ne e kemi përcjellë gjendën posaçërisht në Portes, Celin, Krushë Madhe, Ratkot, Dejn, Marqije, Vogël, Gjegje, të janë pikat më kritike sot nesh, mirë po me gjithë ato tash kemi shpëtuar kësaj radhe, mund të këtë dëme në toka bujqësore, posaçërisht në këtë pjesën ku kemi poshtë pjesa ullë të bra, mirë po, dhe qëse të kemi paracitit e rasteve, ne të ta formuem urgent komision, të ta bëj registrimin dhe vitendimin, rësimin e dëmëve, në qëse të kemi dëmë në kultura bujësura, ato në ambisri, apo në ekonomi familjare. Qartë, mirë, kryetar, kalem të kënjë qështje tjetër, tashmë jemi në këtë sezonin e dimrit, po parashikohet munges e energjisë elektrike, si që ndronë puna me shkollat dhe me institucionet tjera publike, a varen nga rryma, në fakt, ngroja? Në si varen, ne kemi, po thujse të qëta shkollat i kemi me ngroja që ngrojë qoshin me pelet ose dronë, edhe natërës që mungesa të fishë elektrike shkaktan shkollat të tjilë që është e pa mund që pas kemi ngroja të qëndrushme në teme ose ngroja të vazhdushme në objekte publike, po si të qëtë ne dash punizimi me lëmë djekse, qëtë me drunë, qëtë me pëllet, është i mirë, s'kemi në të një të lashë, se në të mirë, po tashohem që se do të kemi redukimit të ashpra dhe energjisë e redukimit të tëre, mund të kemi probleme dhe ne, sigur se dhe gjithë komunat. Pa, ka ndë një zgjidhje, në fakt nuk është që varet shumë nga komunat, nuk është që komunat mund të funizojnë edhe me generator të shkollat në këtë fazë. Energi elektrike pare nuk pare nga komuna, po si të qëtë ne në përputi me rëthanat, pra me shkollat momentale me cilat do të shohem që se do të kemi në një opcion për që të sigurohemi bashkë e lëzënsit, se nërëzënsit për atë ku e përdojnë në ndjekës. Dhe qytetarë, sepse shumica e familjeve tona, po të ishe janë të edhe ngrohen që ndrore, po edhe në të aspektet tjera janë të varëra shumë nga gjendja furnizimit me